Përshëndetje nëzënës të dashur, sot së bashku me ju do t'jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e matematikës do të mësojmë njësinë mësimore zbritja e numrave dyshifror, ku zbritësi është 10 e plot. Ju lutëm që se cilin nga ju t'i hapni librat në faqet 85 dhe në faqet 86. Dhe t'i analizojmë figurat së bashku. Shufrat me ngjyrë të kuqe formojnë 10 të plota, ndërsa katrorët me ngjyrë të kaltër formoj njëshet. Numërojmë së bashku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemi pra 60 dhe 1, 2, 3, 4, 5, 6 njëshe. Pra, kemi numërin 66, por përshufim shenjën minus, që nënkupton që do të zbresim. Mbi shufrat me ngjyrë të kuqe, po shofim një vi që do të thot që numri 66 do të zbresim për 30 të plota, ose numrin 30. Pra, 66 minus 30 është barabart me 36. Ndryshimi në mes numrit 66 dhe 30 është 36. Në të njëjtën form, vazhdojmë edhe me shembujt e radhës. 66 minus 20 është barabart me 46. Edhe në shembullin e fundit, po shohim që nga numri 66, po zbresim 50 të plota, ose numrin 50, ku kemi këtë rezultat. 66 minus 50 është barabart me numrin 16. Le të njësojmë së bashku, këtu zbresim njëshet me njëshet dhe dhjetëshet me dhjetëshet. 16 minus 10 është barabart me numrin 6. 36 minus 10 me numrin 26. 76 minus 10 ndryshimi është 66. 99 minus 60 ndryshimi është 39. 87 minus 50 ndryshimi është 37. 64 minus 40 ndryshimi është 24. 81 minus 50 kemi ndryshimin 31, 24 minus 20 është barabart me 4, 96 minus 80 është barabart me 16, ndërsa këtu i kemi 3 numra. Për të zbritur ata, fillojmë nga numri 51 minus 10 minus 10 kemi ndryshimin 31, 64 minus 20 minus 30 është numri 14, dhe ndryshimi në mes numrave 99 minus 40 minus 30 është 39. Edhe në këtë rast, do të zbresim njëshet me njëshet dhe djetëshet me djetëshet, ku numrat që i kemi vendosur në shtyllë i njësoj. 8 minus 0, 8, 6 minus 3 është barabart me 3, 5 minus 5 bëjnë 5, 6 minus 2 bëjnë 4. 4 minus 0, 4. 4 minus 3 është barabart me 1. 3 minus 0 është barabart me 3. 5 minus 4 bëjnë 1. 5 minus 0 bëjnë 5. 8 minus 6 është barabart me numrin 2. Për të plotësuar tabelën, duhet që numrat e vendosur vertikalisht të zbresim numrat e vendosur në mënyrë horizontale. Pra, 94 minus 40 është barabart me 54, që të kemi më të letë zbresim njëshet me njëshet dhe djetëshet me djetëshet. 94 minus 30 është barabart me 44, 94 minus 50 është barabart me numrin 44, 89 minus 40 është barabart me 49, 89 minus 30 është barabart me numrin 59 dhe 89 minus 50 është barabart me numrin 39. Në të njëjtën formë veprojmë edhe me katrorin e dytë apo tabelën e dytë. 74 minus 20 është barabart me 54, 74 minus 40 është barabart me numrin 34, 74 minus 30 është barabart me numrin 44. 57 minus 20 bëjnë 37, 57 minus 40 bëjnë 17, dhe 57 minus 30 ndryshimi është 27.
Për të fituar barazit të sakt, duhet që të plotësojmë katror të zbrazët. 76 minus 20 është barabart me 56, 76 minus 40 është barabart me 36. Më poshtë, përshojmë se zbritës si po mungon, ndërsa të zbuluar, kemi të zbritshmin dhe ndryshimin. Prandaj, sa duhet të jeti zbritshmi që të fitojmë ndryshimin 46? Pra vlera të zbritshmit duhet të jetë 30, sepse 76 minus 30 është barabart me 46. Veprojmë njësoj edhe në rastin tjetër. 42 edhe sa duhet të jeti zbritshmi që të kemi ndryshimin 12? Pra duhet të jetë 30. 67 minus sa duhet të jeti zbritshmi që të fitojmë ndryshimin 7? Duhet të jetë 60. Edhe në detyrën e fundit, 83 minus 40 është barabart me numërin 43. Ashtu si që vepruam edhe më herët, më anë të eliminimit të shufrave që formojnë 10-she, gjejmë ndryshimin. Pra, 66 minus 30 është barabart me 36. Veprojmë njësoj edhe me shembujt vijues. 64 minus 20 është barabart me 44, 69 minus 50 është barabart me numërin 19, dhe 53 minus 40 ndryshimi është i barabart me 13. Më poshtë do të veprojmë kështu, se cilin nga numrat që gjendet lartë do të zbritet me numrin 30. Pra, 76 minus 30 është i barabart me numrin 46. 93 minus 30 është i barabart me numrin 63. 55 minus 30 bën 25. 86 minus 30 është i barabart me 56. 52 minus 30 është barabart me numër 22. Edhe në shembulin tjetër, do të veprojmë njësoj. Numrat lartë do të zbriten me numërin 40. 84 minus 40 bën 44, 67 minus 40 bën 27, 51 minus 40 bën 11, dhe 78 minus 40 bën 38. Edhe në detyrën e fundit, numrat lartë do të zbriten për numërin 50. 54 minus 50 bën 4, 75 minus 50 ndryshimi është 25, 86 minus 50 bën 36, 99 minus 50 bën 49, dhe 63 minus 50 fitojmë ndryshimin 13. Në bushti numerik, se cila dhjetësh është ndarë me një ngjyrë. Duke zbritur të zbritshmin nga zbritësi, gjejmë ndryshimin dhe ngjyrosim fushën e zbrazët afër tij me ngjyrën që i përgjigjet nga bushti numerik. 77 minus 10 është e barabart me 67, 64 minus 20 është e barabart me 44, 96 minus 10 bëjnë 86 dhe ngjyrosim ngjyrën përkatëse, 53 minus 30 bëjnë 23, dhe ngjyrosim ngjyrën përkatëse, 86 minus 10 bëjnë 76, 79 minus 40 bëjnë 39, 87 minus 30 bëjnë 57, 33 minus 20 bëjnë 13, si dhe 100 minus 10 bëjnë 90 dhe ngjyrosim ngjyrën përkatëse. Detyrë shtëpie, punë detyrën 4, faqen 96. Pra nxënës të dashur, kjo ishte e gjitha sa i përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takofshim për sëri bashkë.